Dy efektiv të patrullës së policisë dhe një 40 vjeçar mbetën të plagosur mes ditën e së martës në mes të qytetit të Mamurrasit. Një ditë më pas, ngjarja është zbardhur nga policia dhe nën akuzë është vënë efektivi David Medani, i cili gjatë konfliktit qelloi me pistolet duke plagosur aksidentalisht dy kolegët e tij, Ilir Zeka dhe Flamur Leja, si dhe shtetasin Nikol Fufi, me mbiemrin e ndryshuar në Vorfi. Po kështu, janë vënë pranga tre persona që u konfliktuan me policët. Ata janë kushërinjt Nikol, Gjon dhe Rudolf Fufi, banues në Mamurras. Por si lindi konflikti që çoi në përplasje? Gjithçka ka nisur mëngjesin e së martës kur tre efektivët e policisë shkuan për kontroll në lokalin në pronësi të Lek Fufit, pas sinjalizimit për aktivitet të paligjshëm në fushën e lojrave të fatit. Tre policët, David Metani, Ilir Zeka dhe Flamur Leja, gjatë ushtrimit të detyrës kanë hasur në kundërshtimin e 40 vjeçarit Nikol Vorfi, i cili është shoqëruar më pas në polici për sqarimin e situatës dhe pikërisht më pas është lënë i lirë. Por fisi Fufi nuk e ka lënë me kaq. Rreth orës 13:50 të së martës, kur tre efektivët kishin lënë turin e shërbimit, u kanë dalë përpara tre kushërinjt me mbiemrin Fufi, duke qelluar me sende të forta. Punonjësi i policisë David Medani në kushtet e vetë mbrojtjes ka përdorur armën në fillim duke gjuajtur në ajër dhe pastaj nga goditja me sende të forta e shtetasve. Ka kryer qitje të pakontrolluar duke plagosur shtetasin Nikol Vorfi dhe dy kolegët e tij, Ilir Zeka dhe Flamur Leja. Të plagosurit janë dëmtuar në këmbë dhe janë jashtë rrezikut për jetën. E gjithë ngjarja ka ndodhur në rrugën kryesore të qytetit, por fatmirësisht nuk ka qytetar të lënduar. Shenjat e plumbave shihen edhe në automjetet e rastësishëm parkuar në rrugë. Pas sherrit, Gjon dhe Rudolf Fufi janë larguar me automjetin e tyre tip Porsche Cayenne, por janë arrestuar nga policia pak orë pas ngjarjes, ndërsa Nikol Fufi është transportuar në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën. Hetimet për këtë ngjarje të rëndë janë kryer nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesave në Ministrinë e Brendshme dhe Prokuroria e Kurbinit. Nikol Gjon dhe Rudolf Fufi akuzohen për veprat penale goditje për shkak të detyrës dhe kanosje për shkak të detyrës kryer në bashkëpunim, ndërsa ndaj punonjësit të policisë rëndohen akuzat plagosje rënd me kërcënim të kufive të mbrojtjes së nevojshme dhe plagosje e rënd nga pakujdesia.